Në kampusin e Universitetit të Europës Juklindore, sot për herë të parë është organizuar turneu ndërkombëtar në lojën e shahut Kupa Arber Xhaferi, ku pjesëmarrës kanë qenë shahist kampion nga Maqedonia, Shqipëria, Kosova dhe Bulgaria. Iniciativa për organizimin e këtij turneu ishte ndërmarrë nga Departamenti i Sportit pranë Universitetit të Evropës Juklindore dhe e njëjta është mbështetur fuqishëm nga rektori i ri, akademik Abdulmenav Bezheti. Më lejoni që fillimisht duke ju përshëndetur me pjesëmarrjen tuaj kaq masive në këtë event kaq specifik, ju dëshiroj mirëseardhje dhe ju dëshiroj një aktivitet të këndshëm, jo vetëm sportiv, por pse jo edhe social. Moderatorja Butja përmendi iniciativën dhe emërtimin që koincipon me të ashtuquajtura vlerat tekniko-taktike, inteligjente dhe jonasisht emotimi është bënë nga organizatorët me të ndjerin e Arber Xhaferi. Unë nga një aspekt tjetër duhet ta përshëndes këtë event dhe posaçërisht edhe nominimin me të ndjerin, i cili ishte jo vetëm ideolog dhe filozofi politike të pasur për gjithë konceptin politik, po njëkohësisht për ne si institucion është një rëndësi të veçantë. Dhe duhet të analizoj rëndësinë që ka qenë në fakt baba themelues ideolog i këtij institucioni. Në 2001, kur u themelua këtij institucion, zoti Xhaferi ishte ideatori i cili mori kuzinën e liderit që të kundërshtoj era tjera populiste, të cilët vetronin në atë vend. Kishte kjo një kost të madhe politike, të them drejtën. Edhe aso kohë, edhe sot, personalisht unë kam përkasur të them një strukturë dhe oponence politike në shumë fusha, por kjo është në aspektin e çështjeve tjera, në aspektin e këtij projekti, pra Universitetit të Evropës Juklindore, me shumë bindje të thellë dhe përgjegjësi publike e them se s'ka edhe një projekt tjetër shqiptar që ka pas kaq shumë impakt si Universiteti i Evropës Juklindore. Ishte një ide kamotshme që ta kundërshpërblejmë me një farë forme për kontributin e dhënë lidhur me themelimin e këtij universiteti zotin Arber Xhaferi. Në konsultimet që i pata me rektorin, lidhur me organizimin e këtij evenimenti, unë theksova se zoti Arber Xhaferi ka qenë ndër të parët, zoti Arber Xhaferi ka qenë ndër kryesorë. Dhe këtu më duhet t'i them dhe t'a falenderoj hapur rektorin se më korrigjoi. Do korrigjohem edhe unë. Jo mua më tha, jo ndër të parët, por i pari. Jo ndër kryesorët, por kryesorët. Andaj, falemderit për këtë vërejtje, zoti rektor. Të nderuar, atëherë, kur punohej dhe sakrifikohej për arsimin Shqip, dhe me tha në vitet e 2000, doli zoti Arber Xhaferi me iniciativën për krijimin e një institucioni të kësaj natyre, për krijimin e një universiteti që do të barte vlerat euroamerikane këtu mes nesh. Dhe jo vetëm që iniciojë, por e bëri. E bëri në bashkëpunim me shokët e vetë, me bashkëpunëtorët e tjerë. Mirë po, më duhet të theksoj në veçanti, pa përkrahjen e miqve tonë euroamerikanë dhe Kanada e vendet e veçanta e vendet tjera, ky projekt do mbetej vetëm në letër. Sistemi i garimit në mes të garuesve në lojën e shahut në këtë turnej ishte sistemi zviceran Rapid, që luhet me 9 xhiro, ndërsa lojën e ka referuar referi i Federatës Evropiane të Shahut Agim Shemshiu. Ky turnej në lojën e shahut Kupa Arber Xhaferi do të organizohet edhe në të ardhmen, me çka synohet që të shndrohet në një turnej tradicional.